Asambleja përgjithshme OKB-s votoi në favor të një rezolute jo detyruese që kërkon një armëpushim të menjëhershëm humanitar në Gaza. Shqipëria votoi në mbështetje të rezolutës që bënte thirrje për armëpushim. 10 vende votuan kundër kësaj rezolute, mes të cilave Shtetet e Bashkuara, Austria, Republika Qeke edhe Izraeli. Rezultati i votimit nuk është i detyrueshëm për të zbatuar, por analistët thonë sa i vepron si një masë fuqishme e opinionit ndërkombëtar. Ndonse Shtetet e Bashkuara votuan kundër rezolutës që bënte thirrje për armëpushim, presidenti amerikan Joe Biden deklaroi se Izraeli ka nisur të humbasë mbështetjen globale për shkak të bombardimeve pa dallim në Gaza. Sipas shefit të shtëpisë së bardhë, kryeministri izraelit Netanyahu duhet ta ndryshojë qasjen e tij të ashpër qeveritare, të që në fund Izraeli nuk mund t'i thotë jo një shteti të pavarur palestinez, diçka që e kundërshtojnë izraelitët e linjës së ashpër. Këshilltari amerikan për sigurinë kombëtare Jake Sullivan do të udhëtojë këtë javë në Izrael, ndërsa sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin do të vizitojë lindjen e mesme javën tjetër. Sullivan do të theksojë për kushtimin e SBA-s ndaj Izraelit, si dhe nevojën për mbrojtje të civilëve në Gaza.